von EFA Dienstleistung GmbH auf der Bühne. Ndjenja të cilat po i përjeton derisa po ecë drejt podiumit nuk i ka pasur ndonjëherë në jetën e tij. E bashortja dhe tradjemte Isak Nizirit e kanë të qartë se po ndjen krenar me krye familjarin e tyre. Edhe qyteti i Muniut e di shumë mirë pse pronari kompanisë EFA është i ftuar në BIN. Ata po e vlerësojnë guximin, punën e përkushtimin e zotrinë Nizirit. Kompania ti mori çmimin si ndërmarrja më e mirë në vitin 2018 për mirëmbajtjen e hapësirave të brendshme dhe të jashtme të objekteve. EFA, si konkurent në këtë garë, kishte kompani të cilat drejtohen nga emigrant nga vendet të ndryshme të botës që jetojnë e punojnë në Gjermani. Po, ungefähr 21 jahre, bin ich mit meiner Frau als Kriegsflüchtling von Kosovo nach München. Këtë rrugë të suksesit zot